që këta janë shkaktarët e vërtetë. Fytyrat e tyre janë ata që kanë përzënë familjarët tuaj. Komisioni i rithemelimit në Partinë Demokratike organizoi të hënën një takim me simpatizantët e Partisë Demokratike në Durrës. Në takim ishin pjesëmarrës në kryetari Oert Byrybashi, deputetët e Partisë Demokratike Luciano Boçi, Tomor Alizoti, Ervin Saliani, drejtues të kësaj partie në Durrës, ish drejtues të saj antar dhe simpatizant. Takimi u hap nga nënkryetari Oert Byrybashi, deputet i qarku Durrësit. Ai theksoi në fjalën e tij se vula do të shkojë aty ku i takon dhe vlerësoi tekën e Partisë Demokratike të Durrësit për aktivitetin ndër vitet të saj. Në fundin e shtatorit vitit 2021, në këtë sallë u bashkuan demokratë. Dhe në sytë atyre demokratëve pash diçka që ishte fare dukshme. Te këta ishte ndjesia e bashkimit. Dhe që atë dite kemi filluar një rrugë vështirë, gjatë, rrugën e bashkimit, Partisë Demokratike dhe një tek parimet e saj. Dhe kjo e sotmja është një etapë e rëndësishme për gjatë tyre dy vite gjysëm e më tepër që në këtë rrugëtim jemi përpjekur për ditë, ndërkohë që pojmë betejat tona politike të bashkohemi. Sigurisht, ajo që ka një rëndësi themelore, për te çdo lloj dasie, është bashkimi i demokratëve në bazë, ata që janë qeliza dhe themeli i kësaj partie, i kësaj dege dhe të gjithë shpresës që kanë shqiptarët që ky vend bëhet më mirë. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se nuk kujdeset për interesat e qytetarëve dhe ka shfrytëzuar përplasjen dhe përçarjen e opozitës për të varfëruar akoma edhe më shumë Shqipërinë. Demokratët për të biseduar me demokratët, për të komunikuar me ta dhe për të bërë të mundur që jo vetëm të ndajmë vizionin e Partisë Demokratike, po të marrim prej tyre më të mirën që ata mendojnë dhe me tyre se çfarë ka nevojë Shqipëria. Ju e keni parë që nga ana tjetër kemi një qeveri, kemi një kryeministër, kemi qeveritarë të cilët nuk kujdesen për interesat e qytetarëve. Kemi një qeveri e cila fatkeqësisht ka shfrytzuar për plasën dhe për çarjen tonë për ta varfëruar akoma më shumë Shqipërinë, për ta zhvendosur fokusin nga përmirësimi i cilësisë jetës qytetarëve dhe për ta kthyer tek çfarë po ndodh me Partinë Demokratike. E pa të besoj sot që të gjithë, se si në një aktivitet, ku në të drejtën e vetë, çdo kryetar partie apo kryeministër mund të dojë të bëjë në vend tuaj, siç ky Edi Rama bëri në Athinë, çoi që të gjithë shkaktarët e përzënjes qytetarëve shqiptar i kishte me vete. Gjatë takimit me demokratët e Durrësit është komentuar dhe takimi i kryeministrit Edi Rama në Athinë. Do të bëjmë pushimin që duam të shohim.